Në pujtime tjetësime, as një lule në fushën e ble. E pse, gone pa mu? U vonove mon... Po, kube u vonove? U lëndua zemra ime, nga një dashurie pasin që... E, qaj të vome atë elefantit është? A, pe thiri musafirin, jo. I ftoj musafirin s'ken, gjiljen edhe i lirin. Një mjerë jam përbëllu e jam ashtru. Unë me ndeqenaj në plak, e s'pja pranojnë trive, trit përbojnë super hit. Po qëtë fjalli e kam pasu e generata para neve për kanë këtonë. Kur dalë para publikët, krejt energjin time, krejt mundësit e mija i laqë ta. Me pason diko që na dy tjetojmë, na një lugën shkoj nuk e kemë blempe një profesionit tjetër, kejt mire me muzikë. Gjili, apo shkojna me Prishtinën, shkojnë një për juve dëve. Sa shumë kishin dashuri, ato ditë studentore, kur dinit shehu razë në shi, edhe gjaftorës policore, Prishtina, Prishtina. A qitë të vëdu ka qenë? Apo më shë? Prishtina. Thank you.